S'po di pyetje me ba, gazetar. Gazetar, gazetar i dështuar, mos kishte qenë këtë drejt. Gazetar Po, do kisha pas, do kisha pas prime time, po, absolutisht. Po çfarë prime time i bre vlla çka te ku jeni, s'ka dal. Prime time. Me një. Di çfarë bëhet tash jetë. Prime time. Oh, oj, alo. Ndimat. Kush është? Hejterat. Oj, Brike. Brikena! Brikena. Hajde me drejt, hajde. Hajde Livia, foli Brikenës. Alo? Që ja. Ja, Shkojnë këtu Brikenë Livia, ose shumë që keni. Kostum sportiv. Ke dollapi i pal atlete ato në shbatë. Veç ta pys Brikenën në shumë Briken. Briken? O, o, pa do të na tras si Gretën. Po, Gretën. Kunatën. Një kostum sportiv, atletet, O, zot, po edhe mirë disa po folin. veshmbathje. E ku e ki dollapin? A, gjithë me deluxe. Dollapin thot Brikena. Ku e ka miri? Aty ke miri dhe që unë kam Cadillac. Una? Unë di miri ku e kam. Okej, hajde ma thuj qysh është ndaj teshe jotja që me dita Jo, është ajo. Si se s'ngjoj. Më trego se qysh është ndaj teshe jotja, ndaj maj çfarë ngjyre, çka ki atë që Po, me duhet ditë. kemi kostum gri. Okej, ta bi kostum gri, pastaj ç'a do me të sjell tjetër atletet? Ani. Tjetër? Tjetër, e? Po. Po ka që atë kostumin atletet veshmbathjet me bënë i dush. Okej. A maroj prime? Po maroj. Si shkoj? Mirë, shku me hëngër buk. Në rregull. A i keni pa kush është nominim? Si? A i keni pa? Kë, Juve? Po.